Sot është e shtunë, por para pak ditëve, ti sapo ke lançuar këngën tënde të fundit me Kida, me Yes. këngëtaren Kida, një duart rokitje, ju lutem. Ishte super, dhe na pëlqeu shumë, Faleminderit jashmase, kemi shumë. dhe foto që shoqërojmë në Led Wall. Mund na tregosh eksperjenca, si nisi kënga, kujt ishte ideja, kush i bëri ftesën kujt nga gocat, si e latë si muhabet? Po mendoj ishte interes e dyanshëm. Unë e njoh Kidën qenë një kohë prej fillimit karrierës time, domethënë, para se mja fillu ajo karrierën e vetë, kështu që po më vjen shumë mirë që ka arrit ajo më zhvillu në qatë femën që u bo sot dhe Është me të përmirësuar vërtit shumë, është pjeku shumë, shumë, shumë. Edhe kemi kalu shumë, shumë bukur, si dy shoqet të ngushtë, të më thonë gjatë këtë procesës e zhvillimit projektit, këngës edhe videoklipit, ka qenë eksperiencë, më së thonë, dërë matë mira që e kom pas me kolegë. Yes. Dhe bukra është, një pytje kemi ne nga Why Not, më falni mua, kur doli projekti i ri Duffy and Kida, duke ditur tani se si funksionojnë gjërat vërdall, a është trem njëri nga ky bashkëpunim? Kush është tut nga ky bashkëpunim? Janë tut njerëzit? A mendon? Une po mendoj që ndoshta ma shumë janë knarë, se është një projekt shumë e bukur, kështu që Okay, the sigurisht point kanë of view. këndu dhe kanë kërcy kur e kanë po spotin dhe e kanë dëgju këngën, se është një këngë shumë e lezeshëm, kështu që Bën me kërcy. po, definitivisht, të bën me Është lujt belin, të bën po me dhe muni shumë mirë.